Përshëndetje shikues të Shoqërisë Gjirokastër, sot jemi bashkë në ditari informativ lajmesh ku ndër të tjera do ju ftoja të ndiqnit. Nga 1 qershori do të ndalohet përdorimi i qeseve plastike në vend sipas ligjit çdo person që hedh në treg, prodhon apo importon në territorin e Shqipërisë qese plastike mbajtse dënohet me gjob në vlerën 500.000 lek dhe në rast përsëritje kjo vlerë shkon në 1.5 milion lek. Për zbatimin e këtij ligji, prefektura e Gjirokastrës ka ngritur sot grupin e monitorimit, ku prefekti Odise Kote ka kërkuar bashkëpunimin e të gjitha subjekteve. Këshilli bashkiak i Gjirokastrës ka diskutuar sot raportin e performancës së bashkisë gjatë 2021-shit, ndërkohë që është miratuar edhe rregulloria e re funksionimit të zonës muzeale. Zhvillimi i agroturizmit në zonën e Kulturës ka bërë bashkë arkitektë të rinj dhe specialistë të fushës. Evidentimi i objekteve të trashëgimisë kulturore dhe historike në fshatrat Zhepov dhe Shelq mendohet të jetë hapi i parë drejt një guide turistike të këtyre zonave. Zhvillimi i turizmit në Gjirokastër e ka kthyer zonën muzeale në qendër të investitorëve. Blerja e banesave karakteristike gjatë viteve të fundit duket se ka lënë stok ndërtimet e reja në qytetin e Gurtë, ky fakt pohohet nga agjencit imobilare. Për këto dhe të tjera, ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim, do t'i shohim tashmë më gjërësisht. Nga data e 1 qershor do të ndalohet përdorimi i të gjitha qeseve plastike në vend. Sipas ligjit, çdo person që hedh në treg, prodhon, importon ose fut në territorin e Republikës së Shqipërisë, qese plastike dënohet me gjob në vlerën 500.000 lek dhe në rast përsëritje kjo vlerë shkon në 1.5 milion lek. Për zbatimin e këtij ligji, prefektura e Gjirokastrës ka ngritur sot grupin e monitorimit, ku prefekti Odise Kote ka kërkuar bashkëpunimin e të gjitha subjekteve. Prefekti i qarkut Gjirokastër Odise Kote ka zhvilluar një takim me grupin e punës për kontrollin, monitorimin dhe administrimin për menaxhimin e mbetjeve urbane. Ai ka kërkuar tolerancë zero dhe përgjegjshmëri maksimale për të respektuar këtë fillim të ri. Gjithashtu ka kërkuar të respektohen të gjitha standardet e vendosura në ligj, duke kombinuar ndërgjegjësimin, kontrollin e vijueshëm me masat administrative e deri në penalitete për të gjithë kundravajtësit e shkelësit. Kemi dy lloje qesesh, janë të ndaluara përdorimi qeseve plastike që janë për qëllime transporti, që do të thotë kur qeset përdoren nga njerëzit të cilët bëjnë shitje të prodhimeve tyre në supermarkete, në tregje e kështu me radhë. Kemi dhe qese pastaj të cilët kanë funksion higjieno-sanitar. Këto të dytat do të lejohen të përdoren. Dhe e qese të cilat do të grumbullojnë, po themi, mbeturina, lehrat, etj. Do të hidhen në vend depozitimit të duhura. Pra, që kemi të qartë dallimin e kësaj gjëje. Ligji i ka të përcaktuar e qartësisht. Kështu që unë kërkoj që të respektohen të gjitha standardet e vendosura në ligj, duke kombinuar dhe këtu ndale ndërgjegjësimin e popullatës, të komunitetit, kontrollin e vijueshëm, me masat administrative deri në penalitetet për gjithë kontravajtësit dhe shkelësit e ligjit. Sigurisht që fjala e parë ose fjala kyçe, fjala kodë është parandalim. Parandalim i të gjithë kundravajtësve, i gjithë atyre njerëzve të cilët refuzojnë fillimisht, bëjnë rezistencë për të respektuar dhe zbatuar këtë ligj. Përfaqësues të institucioneve përgjegjëse për zbatimin e ligjit, si pjesë e grupit mbështetës të punës së prefektit të qarkut, do të veprojnë sipas një plan kalendari të përcaktuar me objektiva të qarta, duke raportuar çdo ditë ecurinë e procesit. Janë gjitha subjektet janë të ndjesur, të jetë të ndjesur më parë që hyrë fukën treg apo prodhimi i pjesëve plastike tashmë është ndaluar me ligj. Penalitetin e ato që ligji parashikon në rast konstatimit për të parë të amit të kësaj shkeli masa administrative është në vlerën 500.000 lek dhe më thëmë 5.000 lek vjetër në rast konstatimit të përsëri masa administrative shkon në vlerën 1.5 milion lek dhe sekuestrimin e qeseve në rast konstatimit për herë të tretë atëre Agencia Kontare e Medisit, revokon lejen e Medisit, apo lejet licenca përkatëse se pas aktiviteti që kanë subjekte. Është një ligj që kjo do të dëzbatim, po ne punë e parë si shtatyre, duhet i paralimin gjithë subjekte që mos i kanë tre,
qëre 20 ditë ditësor, dhe vazhdojmë punën në grup, se nuk do dhemi grupi që keni bërë që do bërë shumë shpejt, rejtë për kërë i këmë atëja. Edhe me mjedisi, nuk diskutojë se policia bashkiake dhe policia renditu s'ka, mështetje me kemë patur gjithmonë, po policia bashkiake do të bëjmë punë atyre, se është gjithë kuj qartë. Ndërgjegjësimi qytetar, bashkëpunimi me OJF-t e shoqërinë civile me komunitetet e të tjerë do të sjellë një klim të re në marrëdhënien e njerëzve me natyrën, qytetin e pastër, turizmin, tokën dhe lumin. Të gjithë së bashku duhet të ndërgjegjësohemi. Por si e shohin bizneset, qytetarët dhe specialistët e mjedisit këtë ligj të ri dhe si do të ndikoj ai tek të gjithë ata që i prek drejt për drejt. Ndjekim kronikën. Sot është dita e fundit e përdorimit të qeseve plastike, një akt normativ i miratuar tashmë edhe nga qeveria, duke se do të ndryshoj për ditës së nesërme apo do të rikthej sërish përdorimin e trastave, por njëkohësisht edhe një qese e cila është e ricikluashme. Megjithatë nga një vëzhgim bërë nga RTS Gjirokastra në për disa biznese në qytetin e Gjirokastrës, duket se këto të fundit ende nuk janë plotësuar me infrastrukturën e re për sa i përket marrjes së qeseve të reja. Po, nuk e din, thonë që ka ardhur një vojtje se tjetër që është shumë përdorim, që është trash prej letre. A ne të shofim. Ju vetë keni akoma qese ndërkaj? Jo, ja, këto janë të fundit e sot. Ju do pa iseni me këtë loj qese tjetër që po thoni? Po, pa tjetër. Ja kanë në futur në supermarket dhe do marim atje, do të blenjë dhe do... Ose do të ahedim në trasta, në shumë. Do t'i peshojmë dhe do ahedim në trasta. Sot, kanë qënë të ndërgjeshëm qytetarët për të blerë me trasta, keni parë? Ka shumë njerës që janë të ndërgjeshëm, po. Ndoni se do funksionoj kjo pjesë? Pa tjetër, si do funksionoj, është në të mirë atë gjithëve. A pas qytetarë deri më sot që ju keni trektuar të cilët janë të ndërgjeshëm për të përdorur trasta të dikushme, po temi? Po ka njerës që vinë me trasta, ka që s'kas. Iseni me materialin tjetër? Po do në bjen do marim, zhëpim. Nga ana tjetër, ky fakt është mirëpritur nga banorët sa i përket rikthimit të trastave apo përdorimit të qeseve të ricikluashme. Shumë prej tyre duket se nuk kanë pritur datën 1 qershor për zbatimin e këtij vendimi. Trast përdorun ja. Më mirë? Shisa kam, shisa trasta kam brenda, shi. Po kot i vën njerëzit këtë? Shikon, me trasta. Është më mirë me trasta? Po më mirë me trasta se edhe i kemi të sigurta dhe me plastmasë. Edhe ne nuk i duam, na e keq ja. Njerëzit jashtë operojnë me pjesën e trastave dhe me letrave, nuk është një higjen më e mirë kjo? Letra është shumë më e mirë. Letra është më e mirë, nëse aplikohet letra. Ta zëvendësoj atë plastikën, që të mos i çirë dhe letra në rrugë njeriu. Këtë dhe që kulturë dhe letra. Qeset plastike kanë krijuar shkatërim të ekosistemit pranë lumenjve, duke lënë në dekadat e fundit kaosin e mbetjeve urbane, por njëherëz edhe një imazh jo të dur për sektorin e turizmit. Për biologët, përdorimi i plastikës ka sjellë dëmtime të parevokueshme në florën dhe faunën, ndërsa do të duhet një harë kohor prej 3 vjetësh për të parë efektet pozitive të pastrimit të ambientit. Dhe kjo do të ketë një efekt të cilin edhe ata që sot janë skeptik, nesër do të ta kuptojnë që është një nga veprimet më të mençura që kemi marrë në kuadrin edhe të asaj që si vend që jemi prirur drejt turizmit, dhe zhvillimit të turizmit. Kuptohet që neve nuk do t'i marrim ato efektet në një hershme pas disa muajsh me që ndodhi kjo, por një riciklim ose një dekompozim i këtyre mbetjeve plastike varet nga disa rrethana, varet nga moti, nga temperaturat, dhe kozgjatja është në funksion të kësaj, kështu që të riciklohet tamam dhe që ne të shikojmë një ndikim me të vërtet ndjeshëm në mjedis, kjo do të duhet jo më pak se 2-3 vjetë, po të pak në 3 vjetë, sepse mbetjet e tyre dekompozojnë me vështirësi, dhe atëherë mund të themi që pas 3 vjetë mund të themi që ne do të shikojmë një ndryshim shumë të madh në mjediset tona, sepse pavarësisht se njeriu është i prirur edhe me ndërgjegje, edhe me dëshira dhe me njohje të natyrës që ta mbrojë atë, prapë se prapë aktet normative kanë dalë domosdoshme, sepse nuk edukohet syri më njëherë, ne vim nga një shoqëri me rregulla të forta, një shoqëri të hapur të konsumit, kështu që vetëm aktet normative mund ta rregullojnë këtë situatë. Projekt ligji miratuar nga qeveria në mars të këtij viti ndalon prodhimin, përdorimin dhe importimin e qeseve një përdorimshme. Në bazë të nenit të miratuar, shkeljet e ligjit e dënojnë çdo person që hedh në treg qeset e tilla me një gjop prej 1 milion deri në 1.5 milion lekë të vjetra.
Ndrojmë temën e informacioneve tona, Këshilli Bashkiak i Gjirokastrës ka diskutuar sot raportin e performancës së bashkisë gjatë 2021-shit, ndërkohë që është miratuar edhe rregulloria e re e funksionimit të zonës muzale. Është mbajtur bledhja e Këshillit Bashkiak i Gjirokastrës. Gjatë sa janë diskutuar pikat e rendit të ditës, duke përfshirë prezantimin e raportit të performancës së bashkisë për vitin 2021. Ku sipas vështrimit gjatë këtij raporti, buxheti i saj është zbatuar dhe realizuar në masën 77% dhe vlera e investimeve gjatë atij viti është rritur 89% krahasuar me vitin 2020. Konceptet kryesore të kësaj performance janë fokusuar në taksat e ndara, taksat dhe tarifat vendore. Burime kërësore të ekonomisë urbane në Gjirokastër, normali që ne kemi disa burime, por burimi kërësore është turizmi, ku ne kemi kryuar një bashkin Gjirokastër, një fokus të rëndësishëm, ku pjesa muzeale është tani momentalisht nga fokus kërësore bashkisë, ku dhe investimet dhe disa ndryshimet të cilë ne do prezentojmë edhe më pasë, janë mjaftë rëndësishme. Normalisht që kemi manufaktura të cilat neve i përpunohet pjesën muzeale, që kemi tregje me jashtë, por më shumë kemi pas me tregun fqinj, po për një asyje për një tjetër kemi rëndje sepse pandemija dhe gjitha të solon problemet e reta. Tani objektivat e strategjisë të zhvillim qytetit. Një nga objektivat kryesore të strategjisë është forcimi i pozicionit kryq të bashkisë për të bërë porta kryesore dhe një kërësore në bashkëpunimin të profitar. Mbrojtja dhe promovimi i mjedisit kulturore të bashkis dhe i trashëgimis kulturore me qëllim revitalizimi e turistik të rajonit, rigenerimi ekonomik i zonës, zgjerimi bazës produse, qëllim i balancuar i tre sektore të prodhimi. Mbrojtja dhe menaxhimi i qëndrushim i mjedisit natyror, evidentimi elementet fort bashkis, zonat e mbrojtur e kardishi, momente natyrore, sërfaqe kryore, mbrojtja sistemi të ujrave sërfajsore, në toksore, burime lumi, ku i kemi burime të ndryshme, lumi të vino, liqen i viroj, mbrojtja sistemi toks natyrore, bujësore dhe aktivitetet njerëzore tjera. Përmirësimi cilësis i jetës së banorve, përmbushja infrastrukturës teknike, krimi i nivelit lartë infrastrukturës sociale, dhënia mundësive më të mira të punësimit dhe rigjallërimi qytetit Gjirokastër për në përmjet rigjenerimit urban. Në vijim mund diskutua për miratimin e planit të masave mbi parandalimin dhe menaxhimin e zjarreve për vitin 2022, si dhe informacion nga drejtoria e buqësisë pranë kësaj bashkie. Kemi trajnuar të gjithë punojësit në çdo njësi administrative, po kështu dhe në këtë mbledhje është dhe për miratimin e janë 8 punonjës punëtar, këta quhen vrojqësa, i kemi vënë si pas rrezikshmërisë së njësisë, të çdo njësie, rrezikshmërinë që kemi patur edhe ndër vite, por e vërteta është që kullotat, pije kullotat janë kanë pasur fatkeqësi, nga dora e njeriu të vërtet në masën 90% nga vitet e kaluara, por kanë qenë kullota dimërore, sepse kullotat verore janë duke mbaruar procesi i dhënjes së tyre me qira. Dhe çdo plektor ka të parashikuar të kontrata për mbrojtjen nga zjarri. Ndërkohë është diskutuar për miratimin e organizimit të Këshillit Vendor Rinor të kësaj bashkie, si dhe një raport nga ana e drejtorisë së turizmit dhe aktiviteteve. Nëse drejtori kemi qenë të shqetësuar në lidhje me çorinë e cilësinë e ekipit afër luftëtarit, vazhdimisht ekipit të futbollit luftëtar, vazhdimisht kemi kontaktuar me drejtuesit, me sekretarin e këtij klubi, me sekretarin e luftëtarit dhe kemi ndjekur në vëshmëri. Dhe gjëja më e pakët dhe së keqes është që nuk ka në kategorinë inferiore. Juve lidhje të gjithë territorit të qytetit me bashkinë. Nuk një antarë për është 4 deri në 6 antarë, por neve kemi të ndonjenë 5 dhe kryesuesi i këshillit është kryetari bashkisë, sepse është i pluralit, pra të tjenë 5 antarë dhe kryetari bashkisë është personi 6, ata është nëmër 8 i këtyre. Pikat e rendit të ditës u miratuan nga antarët e këshillit bashkiak. Zhvillimi i turizmit në Gjirokastër e ka kthyer zonën muzeale në qendër të investitorëve.
Blerja e banesave karakteristike gjatë viteve të fundit duket se ka lënë stok ndërtimet e reja në qytetin e Gurt, ky fakt pohohet nga agjensit imobilare. Banesat po shtrenjtojnë në vendin ton jo vetëm ato të reja, por edhe banesat e vjetra. Një rritje në çmim ndërkohë gjatë kësaj periudhe, kanë patur edhe ambientet në shitje për të bërë biznese. Në Gjirokastër më tepër rritje në çmim ka patur në zonën muzeale, konfirmojnë agjensitë imobiliare, edhe kërkesat më të larta vin po për këtë pjesë të qytetit, ku banorët synojnë të çelin kryesisht biznese në funksion të turizmit. Banesat vetëm lart zona karakteristike ka patur goxha çmimet larta, ndërsa zona poshtë edhe lagjën të mishatori, industria, zona industriale dhe pjesa e qytetit të rrisit, themi zonës së re nga pjesa e kësaj, ka qenë, kjo në këndej është me lirë, ndërsa zona turistike lartë është goxha shumë e shtrejtë. Jo, kërkesa ka, ka më tepër për dyqanet faktikisht, por pavarësisht se nuk shiten, shiten shumë rallë, por që kërkojnë sepse e quajnë si tip, e quajnë një punë ose një investim në vendin e tyre, që mos të largohen, thonë do vendosim një, realizojmë më mirë një biznes këtu dhe jetojmë këtu, se sa të pavarësisht se çmimet janë, se fluksi faktikisht për turizmin e huaj për Shqipërinë është goxha kërkues. Agjensitë pohojnë se mbi 80% e klientëve marrin kredi për blerjen e këtyre objekteve. Mbi 80% e klientëve janë faktikisht gjysma është kesh, gjysma është me kredi, shumica janë me kredi. Nuk harrihet se është goxha vlerë e madhe, sepse okay, e mori si banesë ose si objekt, por do restauruar për të fënë në funksion dhe të vesh në funksion është gjithmonë 2 fishi ose 3 fishi vlerës që ti e blen për të vënë në funksion. Parë dhe nga banesa, se ka banesa të vjetra, për shumë që duan shumë restaurim, ka banesa që janë deri diku janë të restauruara, por sërish kërkojnë për të realizuar profilin e asaj gjëje që faktikisht klienti kërkon, po diku tek 20% që jo më tepër nga vjet faktikisht, gjithmonë nga vjet plasin. Kjo rritje e çmimeve vjen si pasojë e rritjes së përgjithshme të çmimeve, ndërkohë kjo tendencë është e pranishme në pothuajse të gjithë vendin. Ndjekim në këtë moment një blok shkurt nga Rendi. Në kuadër të operacioneve për kontrollin e territorit për evidentimi dhe goditjen e rasteve të tentativës për kultivim të bimbe narkotike, policia e Gjirokastrës ka finalizuar me sukses operacionin policor të koduar Zenelaj. Si rezultat i këtij operacioni është arrestuar në flagrant shtetasi me inicialet BN 63 vjeç banues në fshatin Zenelaj në Gjirokastër. Arrestimi i këtij shtetasi u bë pasi nga kontrolli ushtruar në këtë fshat, në afërsi të banesës së tij janë gjetur të kultivuar 16 fidan të dyshuar narkotik cannabis sativa, ndërsa gjatë kontrollit në banesën e këtij shtetasi janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sasi e dyshuar narkotike cannabis sativa, por njerëzi edhe një sasi municioni luftarak. Materialet në ngarkim të shtetasit BN-i kanë kaluar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprat penale kultivim të bimbe narkotike, prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, si dhe mbajtje pa leje armëve dhe municionit. Policia rrugore me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore dhe ndërgjegjësimin e përdoruesve të rrugës për zbatimin me rigorozitet të rregullave të qarkullimit rrugor vijon kontrollet në akset rrugore të qarkut ku gjatë një jave si rezultat i shtimit të tyre me dragëra por njerëzi edhe bashkëpunimin me qytetarëve të cilët kanë denoncuar në numrin 112 në komisariatin digital shkeljet e konstatuara ka proceduar 4 shtetas për veprat penale shkeljet të rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtim të automjetit në mënyrë të parregullt. Mësohet se nga informacioni dhënë për arkun kohor një javor është pezulluar një leje drejtimi për drejtim automjeti në ndikimin e alkoolit, ndërsa janë vendosur 325 masa administrative, ku konkretisht numrin më të lartë vijojnë të mbajnë parakalimet e gabuara ku janë vendosur 164 të tilla. Ndërkaq nga policia rrugore bëhet me dije se 36 masa janë aplikuar për mos vendosjen e ripit të sigurimit. 82 masa për ndalim pushimit të mjetit në kundërshtim me sinjalistikën rrugore si dhe 42 masa për shkelje të rregullave të kodit rrugor. Me çeljen edhe të sezonit turistik, policia rrugore Gjirokastrës bën me dije dhe fton qytetarët të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, por njëkohësisht edhe të denoncojnë në komisariatin digital çdo rast të shkeljeve të rregullave të qarkullimit. Zhvillimi i agroturizmit në zonën e Kolcyrës ka bërë bashk arkitekt të rinj dhe specialist të fushës. Evidentimi i objekteve të trashëgimisë kulturore dhe historike në fshatrat të Zhepov dhe Shelq mendohet të jetë hapi i parë drejt një guide turistike të këtyre zonave. Një grup me arkitekt të rinj
është ndalur përgjatë këtyre ditëve në dy fshatra të njësisë administrative Suk në bashkinë e Këlcyrës, në Zhepov dhe Shelq, me qëllim vërejtjen dhe dokumentimin e të gjithë objekteve që kanë vlera të trashëgimisë kulturore. Arkitektët së bashku me drejtuesit e shoqatës Zhepova e Bashkuar, përveç regjistrimit kanë qëllim edhe studimi dhe potencialet arkitektonik dhe kulturor të të dyja zonave në mënyrë që të ndërtohet një strategji e cila do të bëjë që këta dy fshatra të zhvillojnë agroturizmin. Në dy ditët para rendse kemi qenë në dy fshatra intensivisht duke punuar në fshatin Shelq dhe Zhepov, ku kemi evidentuar të gjitha objektet që ekzistojnë, i kemi bërë një kartel teknike dhe kemi parë vlerat e tyre të trashëgimisë kulturore. Qëllimi është që ne të shikojmë njëherë çfarë potenciali arkitektonik ka dhe kulturor dhe pastaj të ndërtojmë një strategji e cila përfshin edhe pjesën e riskut, pra në çfarë risku ndodhen këto, po edhe pjesën e vlerave, duke parë karakteristikat e muraturës, karakteristikat e çative, të tavaneve, të punimeve të drurit dhe të gurit e kështu me radhë. Duke e bërë të gjithë këtë qasje, fillojmë dhe mendojmë pastaj për strategji, si t'i ruajmë duke përfshirë këtu edhe elementët turizmit, të agrobiznesit e kështu me. Potenciali, mund t'a themi pa frikë tashmë, është i konsiderueshëm. Ka objekte të ndërtuara me gur, me dru, me teknika tradicionale, të cilat shkojnë pas në kohë, të ngjashme edhe me rastin e Gjirokastrës, disa prej tyre, duke përdorë këto brezat e drurit, gurin e gdhëndur, ndonjëherë edhe mjeshtrit nga i njëjti vend. Mjeshtrit e famshëm të Koblarës, që në Gjirokastër janë kaq të përmendur si mjeshtërokët e famshëm. Kështu që, si thua, ndan karakteristika, sigurisht jo me atë monumentalitet që ka Gjirokastra, por kishte shembuj të caktuar të cilat ishin me vlera të jashtëzakonshme. Puna e studentëve lidhet shumë me lëndën e konservimit dhe të restaurimit, e cila përmban edhe komponentin e vlerësimit të monumenteve të kulturës. Pra ata sot kanë punuar në teren, janë ndarë në grupe dhe kanë dokumentuar çdo objekt brenda këtyre dy fshatrave, duke evidentuar ato që kanë vlera, duke dalluar vlerat që lidhen me teknikën e punimit të gurit, me morfologjin, me objektet, me tipologjin, cilat janë me dy krah, me një krah, me qoshk, pa qoshk, pra janë të gjitha këto elemente arkitekturës tradicionale, të cilat nuk janë më tashmë të ditura vetëm prej komunitetit, por janë edhe prej profesionistëve të rinj të cilët do të jenë arkitektë së ardhmes. Përqata jon ka si nismë si dëshirë që ne të kthejmë fshatin në gjendjen e përparshme, domethënë të kthejmë të paktën ndërtimet, spiat, edhe këtë iniciativë kemi marrë ne të parët që i ndërtuam ato, po pak a shumë ato parametra që ishin, duke menduar se do zhvillohet akoma edhe më mirë. Me saktësi që Zhepova ka pasur 300 e pak shtëpi, mund të me gjithë sheqin 350 shtëpi, tani sot janë 80 shtëpi. Kanë deri para 3-4 vjetës u bën 50, tani jemi po shtonë gati janë 20 tjera. Qëllimi i vetë ta ruajmë fshatin dhe të kemi zhvillimin dhe që kemi pasur para të mbledhim komunitetin. Sa rikthehet në fakt komuniteti dhe sa është interesuar për ta rigjallëruar, le të themi kështu? Ne 2 vjet kemi që kemi kryer këtë dhe janë vetëm në Lagjën tonë janë bërë shpesh shtëpitë reja, që janë sezonale, vinë vetëm me pushime. Të gjithë kanë dëshirë të afrohen, të gjithë, po pengesat e tyre, ekonomia dhe para është mungesa e rrugës. Kjo është kryesoria dhe të them se turistat atje ngelen shumë të kënaqur. Të ne pamë, këta që në kanë artë të përpunojnë 3 ditë atje këta studenta, dhe ngelen shumë të kënaqur. Farë ofro Zhepova për ta? Po, kanë një fshatë në përmet që afrohen të gjitha, Zhepova. Bashkia Këlcyr ka një numër të lartë fshatrash me potencial të shumtë arkitektonik e kulturor, në të cilët mund por edhe synohet të zhvillohet agroturizmi. Ndërkohë që harta turistike flet palosjet për destinacionet kryesore, por edhe promovimi që po i bën bashkia e qytetit Gjirokastrës duket se po sjellin më shumë turist këtë vit në qytetin e Gurt. Ndërkohë që vendosja e sinjalistikës turistike po bën që turistët ta kenë më të lehtë vizitat në objektet e ndryshme. Zyra informacioni turistik që funksionon pranë bashkisë Gjirokastër në këto ditë të para të sezonit turistik ofron informacionin e nevojshëm për turistët vendas dhe të huaj, duke i ndihmuar ata me harta falas, guida dhe të dhëna të tjera që i ndihmojnë vizitorët për të shijuar vizitën e tyre dhe për të njohur më mirë Gjirokastrën. Përfaqësues të kësaj zyre pohojnë se numri turistëve çdo ditë është në rritje. Zyra e informimit turistik gjatë këtyre ditëve i është përgjigjur fluksit në rritje të turistëve, vizitorët vendas dhe të huaj.
Ne orientojmë në shërbime të ndryshme turistike për turizmin, si për shumë guidat turistike, vendodhjen e destinacioneve e të tjera. Gjithashtu së fundmi për turistët, bashkia ofron falas edhe hartën turistike. Mendojmë se po bëjmë një punë të mirë për prezantimin e vlerave turistike të Gjirokastrës. Në ditë paraqitet një numër i lartë i turistëve, sipas kërkesave të tyre të ndryshme që nga destinacione turistike, që nga turet që ofron Gjirokastra, pika të ndryshme që ata duan të vizitojnë dhe të shikojnë rreth jo vetëm brenda Gjirokastrës, por jashtë saj. Turistët, të cilët ndalojnë për të marrë informacionet që u nevojiten, pohojnë se vizita e tyre bëhet më e rehatshme në këtë mënyrë pasi gjejnë më lehtë pikat turistike që duan të vizitojnë. From Switzerland. Vim nga Gjermania, është hera e parë për ne në Gjirokastër. Kemi lexuar rreth Gjirokastrës, por nuk është se i dim të gjitha pikat ku janë, kështu që ndaluam këtu të marrim informacionet e nevojshme për ta pasur më të lehtë dhe për të kursyer kohë në gjetjen e vendeve që duam të shkojmë. Gjirokastra është një qytet shumë i bukur me vlera të mëdha. Do qëndrojmë rreth 2 ditë këtu për ta shijuar sa më shumë. We have to drive home because we have to be in Shkodra. Është hera ime e dytë që vizitoj Shqipërinë, por në Gjirokastër është hera ime e parë pasi nuk më ishte dhënë më parë mundësia që të vija. Do të qëndroj disa ditë këtu. Do të vizitoj Kalan, Muzeun e Luftës së Ftohtë edhe pika të tjera të rëndësishme që ka qyteti. Më kishin thënë se ishte një qytet shumë i këndshëm, por tani që e shikoj nga afër, është akoma dhe më i bukur nga sa e mendoja unë. Ju keni një qytet të veçantë, duhet ta vlerësoni shumë atë dhe ta mbani sa më mirë. Edhe pse nuk e kam vizituar akoma, po më jep një ndjesi shumë pozitive. Gjatë kësaj periude, Gjirokastra po vizitohet nga një numër i lartë turistësh vendas dhe të huaj. Kemi ardhur në fund për këtë ditar informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në RTS Gjirokastra. Bashkë ndajemi këtu duke lënë në shoqërinë e programeve tona në vim. Shikim në këndshëm. Përpafshim.